komunikim me partitë opozitare, problemi është që nuk marrim përgjigje dhe ne nuk e kishim të qartë edhe saktësisht cila ditë është afati i fundit, t'ju them të drejtën. Sepse nuk janë që të gjithë juristët dhe qytetarët të një mendimi që ora 24:00 sonte është afati i fundit e nuk ka qenë mbrëmë. Nuk e dimë. Tash, shumica dërrmuese mendojnë që e kemi edhe sonte. Shumica dërrmuese, por jo që të gjithë. Andaj, ne duhej që sa më shpejt të vepronim. Por unë e di që rreth orës 9, 21, rreth orës 21, i kam shkruar edhe kryetarit të PDK-s Bedri Hamza, edhe kryetarit të LDK-s, por nuk kam marrë përgjigje. Pra i kam shkruar rreth orës 21 atyre. Por nuk ka përgjigje, nuk më përgjigjen. Merrni me mend kur kam qenë unë në opozitë me më pa shkru mu kështu kryeministrat e presidentët e kur mu më kanë ndjek me polici, vedeni. Kur unë kam qenë në opozitë, për mu e kanë pas policin. E kam dikun, prej që kam dalë prej burgut Serbisë, një 20 arrestime i kam. Në kohë të mikut, e të Leksit, e të policisë tone. Dhe me thonë, e kuptoni, ata kur s'kan pas interesim me komuniku me mu. Unë midis subjektit tonë politik dhe atyre e kena pas ndërmjetësues policin, një kahore. Tash, shteti është demokratik. Dhe në të njëjtën kohë, përveç që nuk ka më ashtu përndjekje sikurse dikur, keni një kryeministër që vazhdimisht kërkon takime me opozitën e ata kur nuk refuzojnë, as nuk përgjigjen në mesazhet telefonike. Tash, duhet pak ta shohin edhe për masën që ta kuptojnë realitetin. Jo vetëm unë, por jo vetëm kryetarja e kuvendit që është ushtruese e detyrës presidentes, por edhe zëvendës kryeministri im, po edhe ministri i financave Hekuran Murati, që të gjithë kanë më shumë vota se kryetari i PDK-s. Ç'a të bëj unë që kryetari i partisë më të madhe opozitare i ka 4 veta të vetëvendosjes më të votuar? Ose ç'a të bëj unë që kryetari i partisë së dytë opozitare i ka 10 veta të vetëvendosjes më të votuar? Syna shëndet që të parë, ama ky është realiteti, këtë e kanë thënë qytetarët. Dhe unë po detyrohem ta përsëris, sepse po detyrohem ata që në një sjellje jo shtetërore e anti-institucionale ta mohojnë realitetin, ta mohojnë vullnetin e popullit, ta pranojnë për të mos e respektuar.